Pas arritjes së marrëveshjes së mbrëmshme mes katër liderëve dhe përfaqësuesve ndërkombëtar, analistët mendojnë se nuk janë plotësuar kushtet për zgjedhje. Sipas Alaeddin Demirit, marrëveshja është provizore dhe kushte reale për mbajtjen e zgjedhjeve. Në bazë të asaj që duhet të plotësoheshin, nuk ka. Nuk janë plotësuar kushtet edhe liderët nuk deklaron se janë plotësuar kushtet se do të kesh zgjedhje fair dhe demokratike ose korrekte. Mirë po, koha ishte që shtyria e zgjedhjeve mos transformohet në një agoni të pa fund dhe të pa kuptim të se qeveria ose pushteti me gjitha të ishte kokëfort që të mos plotësohen kushtet dhe arriti të bëjë një marrëveshje provizoare se duhet të bëhen ato zgjedhje me këta kushtet që ekzistojnë. Kushtet e ekzistuese nuk janë kushtet të plotësuara ato të marrëveshjes ohrit të dalura nga letra e privës. Në ndërkohë, Demiri shprehet se shqiptarët edhe në këtë marrëveshje humbin shumë pasi që ufshin nga lista zgjedhore rreth 40.000 shqiptarë. Vetëm gjë që arritën të plotësojnë Partia Shqiptare arritën të përjashtojnë 40.000 votues shqiptar. Edhe atë pas në përgjegjësi, edhe ideja pse të përjashtohen këta 40.000 nuk është e qartë. Mirë, po kjo ide plotësoi një ide tjetër, ajo është ideja se në vend që të pastrohet lista prej 200.000 fantomve, ra puna në 40.000 edhe të shqiptarë, që kur ta lexosh më seriozisht, ajo do të thotë se krejt listat fiktive pas kanë qenë të shqiptarëve dhe asnjë maqedon s'ka pas, edhe kjo i qëndron asaj ide se zgjedhjet në palën maqedonase janë fair dhe korrekte, që s'është e vërtetë. Kushtet tjera për mediumit, ajo ende nuk është i plotësuar. E të është nëse rumbullëksojmë krejt këte, që ka do të thotë? Do të thotë se në kushtet të ekzistuese duhet të ketë zgjedhje. Dhe si do të jenë këta zgjedhje? Larkë asaj se do të jenë zgjedhje fair dhe korrekte. Edhe unë mendoj se këto zgjedhje kështu do të bëhen, po dhe zoti që të ndryshoj pak konfiguracioni që zgjedhje të arshme që do të jenë të shpejta, se nga kjo zgjedhje, nga këta zgjedhje nuk mund të del një elitë politike ose një koalicioni cili mund të jetoj gjatë. Ndryshe gjatë ditës së nesërme, parlamenti duhet të votojë qeverinë e re në të cilën do të hyjnë edhe 2 ministra dhe 3 zëvendës ministra nga radhat e LSDM-së opozitare. Kjo në pajtim me marrëveshjen e Perzhinës. Jo zyrtarisht mësohet se LSDM-ja do të shkojë me emrat e njëjtë që ishin edhe në qeverinë e parë teknike. Oliver Spasovski, ministër i brendshëm, Frosina Remenski për punë dhe politikë sociale. Ndërkohë për zëvendës ministra mbeten Kire Naumov për financa, Lyupsha Nikolovski bujqësi dhe Aleksandar Kiracovski për shoqëri informatike. BD-ja gjithashtu vazhdon pjesëmarrje në qeverinë e re teknike me ministra dhe zëvendës ministrat aktualë.